Ramiz Merku vazhdon të jetë i pari i komunës së Strugës, edhe pasi departamenti i shtetit e vendosi atë në listë zezë për shkak të probave për përfshirje në afera korruptive. Ambasadori amerikane Angela Aguilera deklaroi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës i marrin seriozisht të gjitha akuzat dhe provat për korrupsion, ndërsa paralajmëroi zgjerim të listës. And the people of this country for today's jam e sigur se do të ketë emërime të tjera të tilla, por se kur do të ketë nuk mund të them. Ky proces bëhet me shumë kujdes, SBA e merr këtë shumë seriozisht dhe ne i marrim shumë seriozisht akuzat dhe provat e korrupsionit. Populli i Maqedonisë së Veriut, qytetarët e këtij vendi kanë të drejtë të kenë zyrtar të zgjedhur të cilëve mund t'ju besojnë. Kryeministri Dimitar Kovacirski, duke komentuar përfshirjen e Merkos në listën e zezë të SBA-s, tha se ky është mesazh i rënd për vendin, ndërsa shprehu revolt ndaj sistemi gjyqësor në vend, që deri më tani nuk i ka pasur këto të dhëna për kreun e Strugës. Navodite koji što se navedeni kako osnov za stavanje na crna lista na gradonačelnikut na Struga. Akuzat që janë bërë për vendosjen e listën e zezë të kryetarit të komunës së Strugës janë të rënda. Janë të bazuara në disa fakte. Autoritetet tona hetimore dhe gjyqësore duhet të hetojnë pretendimet të bëra nga departamenti i shtetit dhe të pyesin veten se si Shtetet e Bashkuara arritën të kenë një informacion të tillë, të cilët janë disa mijëra kilometra larg nga këtu, ndërsa autoritetet tona nuk kanë arritur deri më tani të arrijnë deri te këto informacione. E ministri arsimit nga radhët e BDI-s një herit të Strugan jeton Shaqiri në lidhje me këtë tha se qëndrimi i BDI-s është që procesi ventingut të vazhdoj për të gjithë funksionarët nga nivellet më të ndryshme. Reagime ka pasur edhe nga partitë opozitare. Levizia Besa dhe Alternativa kërkuan dorëheqjen e menjëhershme të Merkos, ndërkaq Prokuroria Publike dhe MPB-ja të marrin masa adekuate. Alianca për Shqiptarët ka kërkuar që Prokuroria për ndjekje të korrupsionit të hap lënd ndaj Merkos për të garantuar llogaridhënie. Kjo është vetëm një arsye pse BDI duhet të shkojë në opozit, ka reaguar nga VMRO dëpëmëneja, duke shtuar se institucionet nuk duhet të heshtin, por të reagojnë me njëherë.